zakonishme iniciativa zligjore e kemi bërë kur na ka ndodhur në një dramë në Shqipëri. Përgjithsisht po të shikosh se si ka reaguar politika ndaj legislacionit, janë, nuk po them zjarr fikse, por përgjithsisht reagojmë kur na ndodh një gjë. Është ligji i parë ose projekti i parë ligjor që forcon masat për sigurinë shqiptare që nuk na ka ndodhur në një dramë e madhe në kuptimin që s'kemi pasur kështu të lënduar shumë, sepse kështu dëmin popullsisë, familjeve tona e kemi bërë deri tani. Kështu që realisht ne jemi këtu për ta mbështetur këtë projekt, për ta mbështetur këtë iniciativë, për të forcuar legjislacionin për sigurinë ushqimore. Dhe besoj se gjithë këtu sipërmarrëse, të cilët janë gjithë formal, janë të formalizuar gjithë, se nuk ka këtu asnjë nga ata që prodhojnë dhe shesin në njëri informale. Ne për pjesa e mirë e biznesit në mbështetje të projekt. Nuk flasim këtu tani sa vite do të dënohet, 3, 4, 5 apo 10. Kjo është një çështje që duhet të diskutohet në fakt në tavolina teknike, më të ngushta, jo për masën e dënimit, por se si do të aplikohet dënimi. Për shembull, nëse në një raft gjendet një produkt që ka kaluar afati, kush do të mbajë përgjegjësinë? Do të na heqë se ka hedhur nga rafti, a unë që e kam prodhuar, unë që e kam dhënë atij, apo administratori që për shembull Luan Lega që ka shumë ndërmarrje të tilla, i del një produkt me që ka kaluar një ditë, kush do të mbajë Luani apo domethënë ideja është të thënë shkurt, më falova. Ideja është shkurt, domethënë ajo që tha dhe zoti Lega, thanë dhe tjerë, që kemi pak kohë për të diskutuar disa çështje të karakterit teknik. Pra politikisht ne mbështesim këtë projekt, absolutisht, dhe të forcohet masat, por krasa ju kanë dhe një mendoj dhe propozoj për diçka tjetër. E thamë dhe të gjithë, por duhet të theksoj më shumë. Do më thëmë, zakonisht, ne ku në ndot i gjë, në ashton mëndja për forcimi i ligjit. Po duhet të forcoj, shtetit duhet mendoj që paralelisht në forcimin e këti projekti, të nësjel dhe projektin e forcimit dhe administrimit dhe agjensive dhe inspekcionet dhe kontrolit.